Përshëndetje nderuar televizionistë. Nga momenti më i pyetë të filloi takimi i parë i ndeshjes finale midis Flamurtarit vetë Utës e ndeshjes për kampionatin Utës 90. Fitoresi Flamurtari vjen pas 16, vjen pas 16 fitores rriesh. Ndërsa në gjysmëfinale do të mposhte ekipin e Skënderbeut. Ndërsa tashmë pret filloi. Kujtojmë që Flamurtari gjithashtu ishte dhe finalist në kampionatin e para të ere për U16, por aty do të eliminoj, gjithashtu ishte një paraqitje e mirë e ekipit e drejtë Flamurtarit, drejtuar nga trajneri Shpëtim Mabedini, i cili tashmë vjen në këtë finale të parë. Topin në shërbim e ka skuadra e Flamurtarit, në shërbim Çelaj. Vedet Vedet aty Vrejtje e Tejutës. Kalim topi i letë nga skuadra e Tejutës. Finaj në gjuajtje. Vedet e realizon Solon pikën e pas në Flamurtari 1-0. I zhen gjuajtje potente nga ana e Fulmusës e Flamurtarit në pozicionin 4. I tët i ngjitu mjeshtërish nga kapitenja e Flamurtarit Megi Kostandini. Flamurtari të rishë bila në Çelaj, që në ekzekutimin e këtij shërbimi. Vedet sak. Nuk ajnë do të mbajtë topin. Kërën të se realizon pikën e dytë. Flamurtari me anë të kapitenes Megi Kostandini. Që një produkt i shkollës Zhenjate. Natërisht i stërivitur nga trajneri i ekipit Flamurtari të Shpëtim Abedini. Kërë në aksion Sulmi, idhe të sakta të Çelaj, kalimi topit në ana e Finajt, në Sulmi skuadra e Tejutës, tret sakta të nëmi 3, kalimi let në ana e pasisës Flamurtarit Kostandini, Tejuta në Sulmi, tret ashtu mata i sakt, vazhdon aksion i të jetëm të topi jetëm loj, Flamurtari tenton të një aksion Sulmi me anë të Finajt, godet, sërish topi ishte loj, është e uta tashmë që karon të pëllet, Mataj, Kostandin i grepe Filaj, Filaj, tenton të ngjesë si top, por nuk e arritur, gjua numri 2, në vjet 2, Hodaj, sak të ty, kalon top i bugur, Filaj, se ishtë e uta në aksion, e realizon që i këllë, 5-2-1, ishte një aksion i gjatë, i bugur në dhja skuadrat, që mbyll të favor të skuadrës. Në shkua prishtë e utës 2-1. Në këmë që këta kim arbitrua dhe i gjyshe e kore i Tiranës. Gabo në shërbim të uta duke duha pikën e 3 Flamurtarit 3-1. Në shërbim Hodaj. Nga në realizim e shërbimit. Shërbimi sakt. Kalon me gjithësi topin të uta, po realizon pikën, që është kërësoria 3-2. Kita një ezitim aty i Matajt. Të uta në shërbim. Jashtë, dhe kështë shërbim ka përfunduar jashtë. Ishtë reguar e shkafër aty Bataj duke unur topin. Duke unur topin, duke topin ka përfunduar jashtë në fundore. Kostandini në shërbim. Shërbim i bugur. Qonë në fund në fundore. Dhe utan në aksion. Pret Filaj. Çelaj. Filaj. Kalimi topit i letë. Bukur, një kapje bukur e vëdet, Filaj aty, realizon, i top, mjaft të bukur, 5-2 rezultati, e ka lezhur mirë dhe vrushëm të dhe vlonjate. Të set loje,
Kostandini e shërbim, juan sakt, pret aty mbrojtjet e utës, shumit e utës, lani ala në mutës 10, topi përfundohet së ishtë jashtë, 6-2, nërkot trajnerit e utës, ka kërkuar pushim, normalisht, ka dishka në ekipet që nuk po funksionon si duhet. Kujtojmë edhe një që Flamurtari vjen në këtë finale pasi ka mposhtur në gjysmë finale, në çerek finale ka mposhtur në fillim ekipin e Bestisë dhe më pas në gjysmë finale ekipin e Korçës. Sot për të mbështetur skuadrën e Vlorës ka ardhur një publik i gjerë. Është rrallë të shikosh shumë të bëzuk në shkallët e stadiumit, në shkallët e padit të skuadrës Flamurtari ku bëhen ndeshjet e voleybollit. Gjithsesi në këto ndeshje e rëndësishme Kipozeria Vlonjate nuk po lë vetëm ekipin e Flamurtarit. Sërish kapitenja e Flamurtarit në shërbim, Lejdi Kostandini. 6-2 rezultati. Shërbim i sakt. Preta aty mbrojtja e Teutës, i sunëm i Teutës në 20, Mata i ngretë topin për Kostandini, filaj në pozicion 4, gjuan, por Gjuan dhe blokën dhe realizon pikën, është 7-2 për Flamurtarin. Filaj është një përgjëtarë dhe të talen të matë shkatë Vlonjate, e cilë gjithashtu ka marë pjesë dhe në kontarën shqiparë me U19-ën. Flamurtari së rishë që bëjnë, antë Kostandini dhe kemi një ndërim në radhët e Flamurtarit. Dhe nëmi 3, nëmi 15, shërbimi bukur i pasuses Kostandini, blok aty, i nuk të dhe, por nuk ka arritur do të blokoj, sa këto pikarën në brënda fushës e Flamurtarit, dhe si ishte një përpjekje e bukur e lojtarës të talentuar në nëmi 15. 7-3, në shërbim ekipit e utës. I realizua bugur, gre topin pasusja e Flamurtarit për tërkine e cila nuk gabon dhe në pozicionin 3 është një lojtare agresive dhe e sakt filaj ku bëhet fjallë në gjuetit në dhvillin e par. Filaj në shërbim, shërbim i sakt, gre aty në shërbim pasusja e Teutës, kalimi letë i topit. Qelaj, shërbim, kaldon loj, topit jetë loj. Qelaj, kalimi letë i topit. Nësësi, Teuta ka mundësit. Kështë loj pikën e 4, 8-4 rezultati. Kërish Teuta në shërbim. Në topin e parë, e shumërën topin jashtë vjesë fundore, 8-5. Që të vjo trajnerisht, Abedini i kërkon që si lojtareve të tia, të lojtë në samë qëtë. Kujtëm që Flamurtari është finalist në këtë kampionat. Ka rritur 16 fitore në 6 ndeshje, qëllaj aty, rodet në vitë. Por pret Teuta, vazhdojnë Teuta në sunëm. Kap aty filaj topin e gjotit nga Teuta. Sërish shënon nëmi 20. 8-6. Teuta në shërbim. Apo e tani me pik, 8-7, nuk po s'il këtë qartësit që mi Flamurtari në të momente.
Kokshenaj. Para zotëm zotë 8-8. Disa topat të edhu në të lojtarja me numër 9 Kokshenaj, në numër 6 në fali. Duket se kalimi i filaj në vijën e dytë ka ndikuar të flamurtari në sulëm. Rikthehet skuadra gonjate në fush. Vijini pikë të parë flamurtari e kishte me kushtet të saktë. Tashmë skuadra Gjithake ka paraqitur diçka. Metet, përmbushë e gjithka rezultati është numëri 20 i të uti që cili ka rrëgjua një sëtë pikësh. Në filës e cila rikëthen topin në favor të flamurtarit 9-9. Ishte e gjede në pozicionit 6 e filajt. E të rikëthen barazimin dhe qëtësi në skuadrën gënjate. Gjoda përdori shpesh këti gjede në pozicionit 5. Flamurta e shërbim Gabon. E pa falqë me Gabon një shërbim të thjesht, në anë e numi 3, nuk është të reguar e në mëndshme, 10-9, kapë madhe stak, gre për Oden, o detë Oden aty, gjuan, stak, kapë nëmri 70 utës, të njështë shërbim në aksion, të uta, topin i kretë në noj, Gjot topi tjetë në loj, Hodaj Godet. Një në vjetë lënd. Të kudër me dy pikë ka një skuadra e të Otës. Ruajtja e Otës ka përfunduar jashtë, nërsa ka njëri Abetini ka kërkuar prekje. Por nuk ka që në një mendim gjyqtari Zuri. Realizon pikën e 11-10 flamurtari me anë të Qelajt. Mataj në shërbim. Ndeshje e bukur në këtë moment nga të dyja ekipet. Hodaj. Dhe të stakë dhe të kjenë blokën e të utët. I këtën gjithka në barazim. Hodaj, një pas e ngritur aty nga kapiteni e flamurtarit Kostadini, e cila është dhe të sakt në lojën e sajt, duke dhe në gjithë shtatë në rënjate dhe shumë në shërët të realizon pikë. Një më dhe një më djetë, mata në shërbim, realizon e 2 më djetë, 1 më djetë, rikëthen flamurtarit në avantaj 2 më djetë me 1 më djetë, a që shërbim gjithë shërbim të sakt nga anë e lojtarit flamurtarit mataj. Vete ndonë një faull aty të trajneri flamurtarit. 12-12.
ishte një pikë e dyshim që nga ana e Teutës, pas një penalitarve të skuadrës Lucake, ka u duke si ka peshuar topin, dhe prandaj dhe trajneri Gabedini ka pretenduar faull, dhe si çdo gjë ka përfunduar, pra si Teuta ka aparentuar në 12 metra. Odaj. Dhe 14-12 Nuk ka indot pasaj këpër stak për fandimi Një moment jo i mirë për këtë vojnjate Nga nuk është stak për kapën e topit Epa, ka një bedini një pura e skuadrës të ti, se vazhdoj. Nataj. 16-12, me sa duke trajneri bedini kërkon pushim. 16-12, 4 pikë diferencë tani skuadra e Teutës. Të cilja duhe njështë jo mi pjesën e minutat e para të lojës. Dhe si tashme që ndronë avantaj 16-12 Rizem të dhja ekipe të push Në mëtoj ka pas gjitha vëshirësi me kapi në topi të par Pjesa e tine do vjene parë Kërëjës të kësimit I ka dhëm pak probleme së kodinë bëjnjate Gabon në shërbim Kodrë të jutës 16 me 13 Pash më fila i kalon Të vjene parë Kështë me zërë të kemi një ndryshim Rezultati Dhe që e të fila është një sërmuse Agresive të kalon Në pozicionin e saj të preferuar Në 4 Qela në shërbim Shërbim i bugur Shtatë mërjet, 13 Parofoni Pikës 20 Gjotë që për përqindrim nga nga e mbrojtë dhe të kamurtaj dhe kapën do të të parë të shikojmë të gjithim të shërbim nga nga e Teutës Gabon të fëllën të pijash 17-14 tash me flamurtari duhet të ketë mundësin të afrojt Konstantini të shërbim hodaj me fani Gabon për këtë topin jashtë vjesë fundore duke të duha pikën e 18 të Ka në gjurësake, e të rezultati 18 dhe 14 Shëllon direk nga shërbimi të pikën e 19 farë të utës Kjo në mene të vështira Për skuadrën flamurtarit Nataj Gabon në kapi në topi të par 28-10 Në duka të kardoni akrojt Shërës në topi të par Shërës në një mërë gurit të flamurtarit Pas e ka për shpesh në dushimin e rezultateve Qenaj, sërish Gabon 21 14
Lăutarul Sârbin. Gabon. Sărish la Mutaie, nu și stau în capul de depart. Luiză de Bibe, 14. Luiză Sârbime. Sărta Arana din Gana, în care este ultim de numărul PES. Este de ju, de pes Maria. Nu am numit, nu am numit, nu am numit, nu am numit, de deport. Luis Petre. Și Luca la servit. O să vedea lui Dajra Multaici, care ziua nu minută masă pic pe lăcă set. Vetem Bilticii duă în scoadă și te uite pe cuplor setii. Filai la Sârbin. Este treștat la viet. Cu și micuri cu orta lângă Ana Trainieri. Cu te uități în Mondia de Giu. Cum și flamurtarii de Niste Mir. Din toate paratelor. Por, zdo gjithë ka te uta ka ndryshuar në favorin e saj pastaj lojën. Dhe këtë ndë dyja ekipet të push, në shërbim Jona Filaj. Shërbim nëse do jetë sakt në realizimin e këtë shërbimi, në detë sakt dobin, shërbim në pikën e 18. 18-23. Shërbimin të uta në stunëm, kalin i sjesht i topit, Hodaj, Kostandini, Gretë Qenaj, Gjua Qenaj, Gabon, në detë bandën, top dhe fëtom në pushën e flamurtarit, 24 në 18, State Point, tani të skuadrën e të utën. Do ta përdor të këtë aksion pak më shpejt, kur të uta mos ishte shkëputur. Tashmë një pikë ndan çdo gjë. Ndan
realizon pikën 25 kodra e Teutës, duke fitruar gjithashtu dhe setin e parë, 25-19. Tashme të dy ekipet dhe ndryshojnë fushat. Shkojnë nëse dhe i sidi fat skuadrës e Flamurtarit. Rikthehen në fushë të dyja skuadrat për të luajtur setin e dytë. Kujtojmë që skuadra e Teutës ka marrë setin e parë me rezultatin 25-19. Kujtojmë që Flamurtari është finalist pasi ka mposhtur në finale skuadrën e Korçës, e Skënderbeut. Në zhvillim Teuta Ilaj, tretë në vështërsi. Gabon Qelaj, tentoj një ngecje, por dobi ka përfunduar në fushën e saj. 0-1 për Teutën. Barazohet në këto moment rezultati 2-2. Ka
Abonde Celay, Kamutari, 3-2. Deci din squadra Căută. Costandini në shërbim. Shërbimi i bukur. Teuta në sulëm. Gjëtë e fort. Të fjejë tresh në ala e sërbimisës i Teutës. Qire shënohet e pikën e gjështë të skuatër e saj. Një mëngon bloku skuatës të njëte. Dozim shërbimin, sërish Filaj. Gjash në katër. Në më të gjithë pas kërësi, si të shëmi gjithë të gjithë parë. Shërbimi stafë të Filaj. Të uta në aksion, Gabon, topi kalon, letë. Në më të gjithë ka mundësi të një shumë të fortë. Në të katër, në më bëmë potenca të këtë gënjate. Sunëm. Po në nërim në përdoj në push nga njeri Bedini. Në të blokës të. Këtë da tjetë në aksion, Mataj, Kostandini, Hodaj, Godet. Topi ka përfunduar jashtë, 4-7-5 në favor të Teutës. Kautojt duhet e nëtojt e gjojt e na vijet dytë, pasi se duhet pak dregoj që mund të realizoj pikë, jo vetë me vitë pak. Në zërbim nëmëri 10 i Kamutarit. Godet, gjëtë e stakës e dëmit në ala nëmëri 10. 7-6.
4-7 para zë rezultati në përmusja e Teutës i Bje Bandës. Pushim tani i kërkuar nga ana e Teutës. Rikthehet në lojën e saj skuadra vlonjate duke barazuar rezultatin pas një seje të mirë të setit të parë. Duke se sugjerimet e trajnerit Abedini ka qenë të sakta për skuadrën e tij, çka e ka rikthyer skuadrën vlonjate në lojë. Duke se seti i parë ka përfunduar me shifra 25-17 në favor të ekipit të Teutës. Duke se Flamurtari ka mundësi tani të rikthej favor lojën e tij dhe të barazojë dhe rezultatin. Rikthehet skuadra vlonjate në fush. Në të ullë i kizet në vitë e parë është e pa falshme. Tërët në 7 rezultatë në shëtë i të uta në tërët në reagirë në vitë e 8 për ekipin e të utës. Gabon të uta në këtë momente të duka fëgjënduar jash në shëtë din mata i këtë kamutari Gabon të ila në bjithi. Njëtë në shpejtë, se sa topi të binte të në duhet të paljotu. Duhet i pushim tani skuadrës së Flamurtarit për të qëndruar lojën. Gabon hodha të parë 13-8. Pushim tani për të qëndruar nga ana tani Flamurtarit Betini. Gjithë se si duhet të theksojmë që për skuadrën e Flamurtarit është një sukses pjesëmarrja në këtë finale. Kujtojmë që ka arritur 16 fitore në ndeshjet në grup pas një humbje. Kjo do të ishte humbja e parë në finale. Kujtojmë Flamurtarit do të merrte pjesë dhe në finalet e U16-s. Por
prej dani nuk ka hidu të ngrej asi trofe, që ka do e bënde dhe më të bugur. Nenon për Teuton nuk po funksionon si duhet loja e Samutajit, si në sulëm dhe në mbrojtje. Shalos Skuadra Vronjate. Skuadra Vronjate ka fituar një votim psikologjik me noi.
kujtojmë që ky është seti i tretë i finales të U18 flamur të arit e Uta. Vizet e para janë fituar nga skuadra bursake. Flamurtari nuk po gjen veten në loj, nga bon shpesh në sulëm dhe në mbrojtje. Në shikojmë se ky seti i tretë do të jetë dhe të kemë i tëzë i mrekulli. Kujtojmë që Flamurtari vjen në këtë finale pasi ka fituar të gjitha ndeshjet e grupit dhe 16 takime dhe asë një ullje. Trajnjeri Abedini ka qenë një dhe trajnjeri të sukseshëm të skuadra e Vlonjate në volejbol për këtë vit. Ka realizuar pikën e parë skuadra e Flamurtarit. 1-0. Në që bimë Hodaj. Dhe do të starta që të laj 2-0. E njës një të dojnë skuadra Vlonjate. Në mëndoj ka mundi ta Tarisej lojnë të avon të ti. Duke u përqëndruar si në sulëm dhe në mbrojtje. Dhe tërri shpila e tregoj në sotë në duajtje. E qëdishme, trajneri i Durësit përkon me njerë pushim. Këntron që kuulli vrullin e skuadrës Vlonjate. Shqibim e Ante Hodak. Një sak i fort ka e vërë shqirësi në sulmin e të Utës. Katër me zero. Ka e dofë nga Murtari të distish diferencën nga e kibit të Utës. Nisë e mjaftë të mire shpani Vlonjate. E bëtë saftë, në saftë të filaj. 5-1. E ka njështë brushën dhe saftë të loj. Nësot dhe skuadra e Flamurtarit. Në gjithim të Uta. Gabon në shërbim të Uta, fiton Flamurtari pikën e 6, 6-3 rezultati. Gjeta avanzhet, ambajt të ikën bërë një skuadra Vlonjate, jetë me përqendruar në elementet e lojës, si në shërbime dhe duajtje dhe në flok. Duajtje sakë është i Veçelaj, të Uta në aksion, Mataj, Kostantin i Grevnini, të për filajnë, e cila blokohet nga
në mbrojtje e Teutës, për topi një kësë rishë në Kramundaj, Teuta në aksion, Brosa dhe Uqele, por e qënë topin nga kundrështari. Kipja nga 22, nga në elitarët dhe një më 20, 6 në 4 rezultatit.